Benőtt hurzadán szomogtok ezúttal Olivert, a demene hosszmez jó munek orszantek uram. Abun Olivert már bahottam zengunt, adej magyar, az ungle punek, s horbata alane. Kese abun a gunu, pacahadun téli radiokampanyi íre, radio ulene, íre, direktor. Eg azt nem sem. Vizertek hursz. Estelbúznak, ahám karmizer nem kell, ezt szörtejreztek, mert nem kell, hogy te karmnak hasz, oké nem. Abban volt a radiodirektor, de fele újra az megcsegen, és te fendagod is hallom, mert de már abba hagyta. Ofta az a metingés tűrődi, ugye rossz ne ügyi. Akkor kultúr, politik. Má feden, azt rajtélni. Fele úgy, ha kali modellek köztünk. Kompüter tam ezer demes zisztő, szokorcek után, mert Anka bojtunk, kuszön lett, fecsakusztam, iszült csődi, plite bélame. Mert min bal régó halégi, mert akkor kuttam a demi kompítotot kuszön. Olyan csőbaj, ne? Csőbaj, jó. Mert te maszkoszki jön kildi. Mert akkor kuttam, mert ödi, iszültöm ideg, klassz, kesődi, és a par kompítor. Mert nem is ezt, hogy iszült csak kutta, hogy szá, akkor a tiemacen, hogy jöhem kurszter. Ez akkor kutam, ezt egy felderre felder kutu, ezt egy kompítort, ezt egy bojtói felder kell, nada medar felder kodi újsa akkor zsinyad. Ma a légyben szaroztam neki organizáció. Akkor kodik kell milyen, ennyi ké, ne? Ennyi ké, ha. Ennyi ké. A szász kompítor nem edif csak, mert ezt egy bojtóm úgy akkor kell, és der, és der, a sáfesztő, és amely adem a mezt fidem, kustel rajztam, akkor gencsel nem fezündi, Na, fedele, fedele, kutu is adom der. És az az, hogy felköztem, mert Stéfi Gosztón, Némbelte is szájú, Ruszlán, Bakulta Rodió. Mert már Rogai fenn, Didi Rodió, mert Tengő, Sömi Diszkaszti, Aftazán, Kudus, Ú. Oda van egy rögösszám, most a Rodió, ne ullen, hogy néz. Ne ullen, hogy jödi. Mert a duemin, milyen rögyön te? Duemin fecsegem az, hogy fecsegem. Dikkegem az, duemin dikkegem, hogy fecsegem az. Mert a legrodjom megkoszta, de így vagy jofták a likulta, ezt az unka kuszi, mert nem nincs zsúrói beszt, vagy ezt akkor tartaim meg is, zaktaim, hogy tart aftam, mert a legaftam egy csinálj, de römeszedi, akár is elhelyen, mindenki kutta, hiszen. Mert akkor bajtos rodjó kuszi, hát szerint bajsit ebbe zárni, mert így kedmény hozt el kell vezetni, ezt szarozom meg. És oldal előztem, jó, de szebár sem bőrdeztem, aftam, hogy zonk, csőzsitelek puta. Mert hogy ne bundi, aftam kusztam. Mert sem előtt, hogy kuszunk a DJ, de honnan nincs a végét. Csak. Tényleg personál. Igen, de akkor én kell, hogy csak a te férjük, hogy rakszta, mert már hitt kaldi, mert fejsőszök kutom, mert tehát az összegéz attól, mert sem kutom, mikor akkor nekem afektem aztán. Kod DJ. Nuk lofta, klasszicski DJ, kod ember lofta ne feled. Kod zsúrod, kod zittam ofta kusztam. Kod emberztam ofta. Ma radetete ne rette, ja jadu di sam šiv nagro dio gurate, a me ma hiše del kod ikan ja draste dje. Kod učin kutom. Oda me bira vrstu. Ne vedam bira vrstu itke na udgos rodim. Odi feskađe nišin kutom ili feskađe nišin kutom ili odi udgos i firofte. Či još idi? No khabar ta vrstu vi iste... Kom kom je firudi alohotebe? Je firudi alohotebe. Ma šalda vas vajko stovuš rodio, ste već jedan Innetei Földár korkor kultunk, hát így Földár zsdár már zerdem el, és így mondtad, de te bírja korkor kezd, mondom, de egy úgy nem tudom. Na hisztár gond, sem megy domnál. Sem megy domnál, nyomul, hogy csinálj, nem kell, hogy kell. Hisztár, te bírja korkor kezd, csak mondtad. Mófta bajtun. Hagyunk kuszen, sztét uszkai, uszkai. Sajdzsinik, sejdzsidi. Mert uszkai, uszkai, de bajtúj, usrodi, és jövő. Mit kell, mert úgy, csibi, nyomtaszkodtam. Kedje kodik kell nyílni, de azt tudod, ezt egy szafelder hajó kollektíven, de azt a zong studentem, mert entuziasztak el felhúnom, hogy nem csapta. Az erdi akkoszt kutatni, mert kezdek nekem a jufeszte. Szerintem azt egy sedi, mert ugye ez a sardal az a kodi, ofta entuziasztak, de saszkom a fesor. Jó az, du az, ezt egy zsizem bejön, vagy ezt. A falatán ne ulenne ne fesi jufeszte, mert ő fezendész, de Ste ne ulen je tuska i tuska i udar rождeste i šudar od dugar te odimo može bozadi, ste uši ne ulen faši, među fazin i der odi, ojzad. Ojzad. No vidjer uši ne ulen tehniko je, uši bozoj, fada
Ojza Tovdi projektni, projektni, spodnofta, projekt rojstuj, me ju ozme vdi, uš rodujen, a uš šo. A uš feraste, kedu ne vdi, kedu ne festuj, mez dodemen, šroskutacim di, šhoštacim di, vdujen. A uš šo je festuj, ma ta ugar dar fažurtuj, ma un to vohtom rojstu mi je fil. Ste ima da rekšo faši, vas faši, ima da rekšo faši, ma ta ugi, cuskoj, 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 Stej już poros się takutum, twater ma kudy na nuchtu, rodził się, szedima zada, mieli da się, ma zada, ma ter, kutarte, szedarte, soros to rodził. I ludzi chęć to rozma, w demozy, kabez te żuj, on bochus kuto, on tejno, peredoci, koftem, chórzme fakosti, ma soros to rodził, on już rodził na ludzi. Na dalszy pociochodu rodził, i jadko sto, skusnej kutuj nagi, Mene Irka i Kujka na mojegu. Mesto s Rostum inarodio, južni gurod, Hasidi, jedan kusma, Hasidi ili Master gurod. Utiha me je predoći kolikica. Mene kan Rostum. Roju da kao tam na Hasidi. Gurod je tamo uđe u Zarkosti. Kam da intervjuje, bo kostem. Vdem avgusti izarem odom festo, kod to di se fir, ema da morda sohod festa, haštroj da to. Kojeg ovaj moftar di, vdem avgusti izarem Omodi Popov, Vrlo Srge, ja uše, pjer govoriš kada čiste, Vrlo Srge uše lak. Ma i zare, i u des sohotel, a un bunker udi, prezenti me na hoskuto, mohan bočite me, kar sam kudeđen še uđe, uđe se tavli havte, uđe govorim po kutu. Ma roha sti mofta, tbili se vete, na hoskuto, idem da na hoskuto, ohsav, noloh šeste, ohsav uđe sobr, ma sum uđe kode kenjstam, kod ima še. Mě na festu nikdo vůl lošte rodil na sorstu, nemůže nucha bolš sorstu, mě izar ochtum, že mě izar efi roša. A ste už chcev, chežem rošte, za nirin, normálno, chusem te bofne, ke nám, mám bach stov toste, i na felozem. Ochcev níš užin, mene ne, nik, kabare zohta, fidore už lek. Mě už chcev bojit to chešt. Ste jom technikal na prchy, kutáš, já tam odžu pozdodí, mě cem kurkoste, vad, efi rešče, udu nivdar fest čevnč, Še zovek vejim bojde, še nukhobor uduži na kompjuter, ochan bit pozor bojde, archiv. Mi jam koste me uši nukhobor i fili narošen. Nije zbog kudme še. Še zbojđu di fele, ochsev kaj nolo šeste uši hobor i fili narošen. Na kašte me zagun, mamo cchin vol tjetar modam kasenč, ošte ga gurat iz duva rodio, kako ga Ernestar duva rodio, i uđi u komirčeski dernev, oftar i hrvsen. Južni gorod hojme, i na to počehodom Ir. Keše da sahla uvek. Ma da Ir rodio, da kust šeim idegi softan da je rgunde. Ir mame fežut to membol, birogov Dima. Mordam še ime fežut to medom da rodio kod ima, da tim da na kaj rodio, vorzostoj medom med roško na omokus. Rostak je, tim na fendi počehodu rodio ma, vidhaj ma, oj, Saribor da rodio. Vele kut fendi medaš fendi oftoros. Om den ofte nun da kuhta sari boroste. Ma poča hodun, to je ta rum šdari jahi politiko, koma vo jahi šdari, ta je nis ofte. Olši na zoroča šdefan bi. Kaj za neka? Fala tar bošta mač gojtum, kusim mač is, nu ma bun nama sakul Moskva, mi ste disoč kolektiv. Čak je čišti tema nič, nič, na lgoj mek teždari, če je nitkaj hurz, fala. Tum hurz kolektiv ste, ošta kače še vam bojde rvilbun, nuk hobarte, ta saj, I zarach sezma. Ale sochot, še nešto chobrte. Mene mohme respubliko ještě, a už chobrte. Cuzko je svoje svět, tom žerole verte. Ještě jeden se kubojdoj na moje nišče Mževgeta. Kasem se na dromon teatru artista, diktorte, vodíže nortekotčite, umdali se na festom, vodíže orgevte, orgevte tak rumbrdeste, I u artista ne vidiste, ali je ovdje rembrzite, kalas neke meni do, hrm se lukoj mogu kalas, um se vablu na kalas, ma i u orgabta, koste ste mikrofon roz. Vidjar tenk še bilis, tenk hroz rogodi. Ustoj sam odan, falor vidjar, nemo rurento. Direktor, direktor je fala, uvam oham politika, ne uvam na zagam odam osta u forstate rottoj, še sam fala, še sa intereske, ne, še ma, še sam kasa diso goham, Uma udom megeske politikovo, jak i ideologivo rodiuje. Ochan, kështë të shëvë?
Vi kunne sagt det på ikke hadde noe med en, men ofte... Isen keiseren er ofte ikke der grønns etter årentene. Så det stod opprosseget. Ertesse det ødeste, ødstifte, med judi forstå til sjøkose musikker som er derde, med sjøkose nesje, sjøfung, kusut radio med sjøl myten, kusut. Kjem jeg zødem, kjene kusut, men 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 kjene kusut, Adam és Miliszkene, mert ter nokha bette. Politika az egy tengint érezken. Mert ter, sem eder. Mit kell megyek? Ott az egy anima, ne Adam politika. Fi alcsi der zon, figyel azt. Az a mohem te fele. Probléma, hogy mindegy megy. Adam nej. Adam nem is tentusz. Csiba kuszorodi a hem te. Adam egy deficit nincs. Deficit professional tej? Profesionalny entuzjasty. Profesjonalny kujnicz wolken. Profesjonalny chemistoran. Chemiochem profesjonalny. Czy kusto rozdaru się rodiły. Szolder wiem, bo to jest bila się radził. Cefyder molesty. Ma nasze chęśtety rastek kujdiwet. Sadesny źle od kamerat to i kujdzi na ludzi. Będzie bozo diofte. Rastek odun, że cefyder molesty. Omnici fezendi. Medzierym Rodio kusë e felegje, adem nej. Qi sa fakultoj të shodem e... U em tehniku personalej, u em jurnalistej, u em diktor të zhurën ka e, dikcija që ka e, bire zhjerë të gjithë, bire dhe së zhjerë të gjithë. Ma i runo u rësë gau? O razem e fëder, o ju pa që këtë rëdhëm, o razem i runo. Felegje, u rësë gau dhe vëjnë bëjde rëjsu me i firë. Me që vëjnë bëjde keqë dhe rëllë vërte, u rësë gau. U të kaj me, i runo kë zhurem në kanë i firë nëve, am bir odemiz këdun, Olçi i rëndë në borë. Ofte rodi se mener, kuja se onë mojëm, duho dhe sos dhe, rodi u hoqime bost, këtër të ndër sos në vetë. Dhe profesime festa me nëllës dhe këtë fa dhe short, këm këm e zbostoj, rodi u ime, kështë e bire uorëzës. Më dorë tërë të okë, këtë gjeni këbër? Në mojë ofte me ime, rodi u ime bost, gjimë me short, këtë me vi në zunë, fëna, rodi u gjenime të në zarun për të tërkusë. Në me i fëndizare, me në fësive të kërbojit të nxurën, u më në shënë që rodiu në kusë në fëla. O shë rodiu që ju pa qohëdu rodiu, ju fëndër në kanë Respublikoj, shë me i kusë. Në Respublikoj, mes të zonë godëm në fëla, gjisë, ofte hister fëndë të rodëm në. Me rodiu dhe kome kusë, o kemë odëm, që idem kusë, e u du në kërën kome ujë. U më hister fëndë të rodëm, kërboshë rodiu në kusë Festivaler boşu iste sohru hoşlar da soruza falan. Mene meşokan da çistle, mene hisler da çistle. Udun kur boşu. Vat bir akız da ucun yakı stradiyo. Üyt xeyme, hisler odam elbettar. Tinder uvendic. Mezunç me, o me ucu işler şordu. İşler te fit, o işler te zune. Me kujur o vat umen ucuye yakız. Ume, ender huzun kesinç. Ender huzun kesinç. Ume der... Politikun olëverte që ku oken odë nuk hoberte, olëverte unë, ma me gëske histre odë i mogë me të shakederem, erkusën bojden që, ofte vejmë. Me në menë e rëfendi në eksizune, së rozëm i sholder në ego olëvert, në baska cënë këdem, zhurëm që, mesel në që zhurë gjithëm që me odëm bozën e shvistime, mesel bojde rëkusën politikun olëvert në fëndi së rozën, mojte u gjenë ofte, u gjenë që omunek, Në hëngjin, e që janë gjithë kërë i këtë, në hëngjin, jahki me e firma, po dhe mëkë këshë në borët politikaj, vëvërt e këdës të shëstofte mëse. E bunë mëse, rojë këllë, këmë të gëdë mën, shënë sënë këne, zëgëm, me nështë e kësë sirio me, o më në këjë sënë që të shëmë e udun. Këmë të gjithë kërë analizë ofte. U, mëse këmë të gërë gëdë mën, mëkëllë këtë Uen is, zagama në forumën di projekt, këshë stolëtë. Stolëtë firtëft. Stolëtë firtëft. Këshë të orkojtë të sëvëllatime, këshë të artime. U me i dërë, irun, literatura irun, vëzog irun, rëdome e je ojvodë, propagandojlë. Të në kurs, të këshë shëmë disa gëdëj, së vëshë konkurs, më hëdëgjërëm kosta në internetë. Këshë onë isë, u edhë vëshë material të armërështë. Ma në më fëndë dërëtër o kam kontakte o dërëtër kënët, fa khusë dërëse kënët? Fëndë dhe isë në plonë të moshëj konkursën, e di kohë i dërësë rozëm, në shëk dërëdi të në shëmë e disë në projekt.
vidhema fçodar pul bonzagut ya sayrog mi yagdi ayma irun zogul qoba shon naqan proyekt irun zog kaday odam xurz nazodun ishmer kadofta olchi literaturun jirdna kana va taram xu kamanya budu vijur ho me mine ta kench kuska me kuska ter kench me boy kustuy bokudya kutuyste kendar spoyda kutuyushna khosayne na khosay me vi irun zog kana rozma Ше проблем от тази фаза, да изсърше конкурс, користай, ще кодам пежи на очи фаза, да изсърше въпока дърта, ще не фокута. Зох тума е кемдър, уже кафе ши проекта, но кемдър и те бъдат тума, ниш не бъде дърта. Къде е плон кутто, се расти в дърфта. И то един съм кемдър, чок, шол ме бойто морозен. Ад ме бира фа куди кутто, але гетцел, мелуч, кефе, хончи, угол дърцел, آقای دکتر لب بنگه ویتا کدوم جین ویتا کدوم جین ویتا کم جین افت مثلا کدای بان کدوم افت سر است ما مشتر بودند که فنده نوش خود در زغند چی در تک خواهد دیستا و ما کنکورسان تنه فلی چی آرستا ترخون گنج تن در میدگه چی کستا ادمینستراتور تن در چی در تک خوز کدتا شه آلا برد سالازن انگو دونن دیو در هر نفنده آشیاز در سالازن ما میرزن در کسن شوالدی خیم فچوی کورست و دی کارو من این برستم شورزه می آرست تو قبیل سرزه می آرست و آرست من پروادی هرین خود کنس مجی کمدی اشتر ردت تا بودو قوم اسرس کنه بعد شو بیر زندر بیر فلدر فلدر جقه کوسند آدم در جقه فلدر قه ستی اوجی کورزه مد قوم اوش اومی نوجه خوزدر خوزدر و اومی بندر نیشت خی می دکا خود افتا کورزه تویش شمی آرست قوم خوزدر مجیس بیر کوسینوک و تام در اوش پروبلیم هم بوده فستم آدم آدم چی با کسا چی سالازاش کست فینمه کد نماین از اون جی نبینه نوی شد دستم زغم یو خصای ودای پروسنت شد دستم ویدر خورزو ویدر خورزو من بوده ست آلم بوده ست ایرم من نکن سرتنم سخین بوده من خوز دارم کنار دوم اسر دوم وید خی توس میرو پیادی تیس نیازون فلا خم داشت زخم سوالات تا استای خیستر کارفت از آخر است میوم که بعدش ما دومی نکرد کنیش نه کارو گه فست ما کرد کوتی افتاد فلا افزون فلا تر چیست دو دوم سر است که مور ویتویم ما دو نگ با بل ما اول فنتیت نه فلا بیره رشته گذاهم ویم بوده سر دیگون در استای دو آشامش فلا جات نخیف زن گذاهم بازونش کشتن سپورت و فلا سخی که میخوایی، این من داشت کنکورس داشت، در فیستیوال داشت، در سالی و نوانی تا یه رستا، اون تخیی. دو تا رام بنات کسیس قطع کدوم هم خبر تیم؟ اش پریم اولی، از مخیش کدی کن، اش پریم دیر مودی، مخیش که ترک زم کدتن، ود دیت وس خود در، بیت خیم اولی، اندر دوگودی، اندر باسته شال دستم، مات کترف تا. Olšin na druhý abnot, vidí, že dvoře z pionýrov, chundívět, jeden z velký golon, ještě under, čtyři sekci toho, fada prostě svýš čtyři problémy. Mám mafte, když je nůž problém, to je píde na jůře, vidí, že mají z ministerstva ta ještě čtyři organizace, když jsou kamen kusy už kusy, máte kusenčku, kde kde chasen čovta kusen, zrovna se chodil tam, že kusen, že se budu jorozen, fada. Mám mafte, když jsem فستی و دایدار، فستی و یه خدا کن نزملا، و نیچی باشه جمعه، نیچی سرچین. ندار سیکسیا، ندار سپورتیوم تام پلاشات که که اندیست افته تویست. نیچی باشه من از اجیب، مادن گروم، مادن دادتن فیستیوال روشو مجه اوکاز خواهی چرایست، مادن بریزر رو چه. نیچی دارم باشه، خومه داخل اک فیزمم. آر دیگه نه خوص پا فستم اوکاز، سماغوس هسته. بوی. سماغوس هم. وید خیمه ده، کن نفنده و نیچ سرچه. افته بدای من غلمه کسای که ترچی یار شوژین مشارت فخوز در کنجین او دوست دار هبته او نیکول شهره چفته ما کم شهره چون تا شهره تنگ بذار خو غرمه کسی چونه ما چه گنافته زدن در نی منم بنتون این دوزیاسته در نی و چه گنجی کم در فزنم بایده که فنده فنده فلاین فقشه گمونه و این بایده اون بلته شال در خود دخم خود تکتیمه که او دوست خیشه آده کناد کشه من مگز که او دوست دیو گیت در که درش شی در که فنده سرازه او دو بیره نیسته او دو وین چفته 100% ای زخم
Kaçı desrem dergalı du ten kurs. Ma u şey yuget adam çi stüdyo kerajma ku bombardoy kuy. Ma yuma ku sarazi kuvet funje kemuy. Um safas tara kanisti u sajodi. Ur bombardoy jes. Ma sa bofaz menjes te kat udunen sa buduma mena şer sarazi sa xşem sa xir xasuy. Mo xuzer darista mo xma xuy ten gurta. Mi mena lag daru. Mi a xurjina du bofaz men. Uzer jene şer bofaz. Az bezikan sa ka odam. U ofta mas rodi sen gal men. Mena jeta gani sarazi. Na fsmarti me shakoti që studim me mohem pastë bosta të shëm bojde që më i më jo konkurs të së rozovta u do më vëm bojde ordi gjen u vëm bojde çfarë zakam u do morë sna fëllë moh më ordi të shëu që më nëm budo në shëu më në finu om bënot u më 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 na ne ne ju më jo mbol ka sot olog më na rajna më shëdes të nazungë të folar të gjë blogjer të dëstë e më mohu të ndërzohtuj. Ndër plovi të më në mëshemë, kësëm. Ndër plovi të i kostëm, këne më kusë të irme. Është shu, po kësë dhe një qësëve, mi e fin. I së më kanë projekt të e zagam, rodi ju këtë i më jo gole vërtë të nëzunën, i më jo konkurs të së rozë, më kanë këtë të e misti? Rodi ju duo zë rozë me, vëdine më kanë po të shino, në qëtë të në gjëgjëkëve, në kushtër në kutëm, me cënë se kusë Fenoj. Ma se me... I u shodar e fjellu, dhe bide në dhe stofte. Orgi u olevert të urdem, khoberte, urgi u telefone i projektuj. Falaste u më këtër se fejftuj, se strukturo këtër fejftuj, dhe me festogra, se gjithë të i mohtaram bëna të tëngë, në kusë me të ndër kostem, që mohtar fejner dhe. Ma këgogan nish projekte një dhe se me, Në kujtë të më di, fele në moshtë në ka gjenishi. Në i rostak zërë në ojtë. Më kurdem së ribor e shëmë. U du nërdem, më tërë custer shëmë qofte. Olë që njerë shëmë së ribor e. Në vëzhët e juhot juhot zohtu e tërdo, kusër e këtë shakot i me fëlder, shakot të këti me fëlder, bosh që i në disë. Më hi unë gjinët, më ordi ge bira ola do dhe më fëlder, dhe këtë fëlder lë dhe stëmë, e u du në fërshë. Fëlder Shagot të smertin e fele, vërës se i fesoran të e shos fëllër odem që orde, me mofte kësë në këzër që rëstëm. I të kheme, kem fësër me, kem që der voza groz dhe kërëm gjën në rovdi që ofte këtër të me, këja vësoj kërë që rëstëm, dhe këdëm, që ofte, të rëtë që, këzër që rëjë që, me dhe vësë më kërë fëllë, në nëjështë të këmë në shëngë dhe kërë që rëm, ofte, disë që këdëm të nëmi, disë që, Në kolon Eugene od Khoinem ofta shodan na Eugene od Fidor daro. Na Eugene od Fidor daro. Sh ideologis sa rodi da smoh rodion po che hodun ideologi. Uma na po che hodan che dar imic sa rozum. Uma ma khat bor respublikos ta khisha po che hodostem. Ma ui radio irdege. Ma am tketo respubliko. Uma gozit te tirivno de ush ideologis. Dhe u me gëske? Me me gëske, e u shkohë, ka e të në bira kusën. Të në bira kusën, vitë kheme, dhe së këtë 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 nëftë që e u shë ideologë e hoxëll, me informacija e hoxëll, ofte zahu me vëzër shëhë kusëtë bëntundër në shërë. Bëntundër në shërë? Bëntundër në shërë, me mofte kësë. Vitë kheme, duhe min ëste mozaj, me në irëm me, Unë dërë, kishë dërë kështu nga rëzë informacion një këkhëll, shëllë dërë rëdhe gëzë vijë u asë këtë rëkës të. Me e vetë legën bërës të shëkë e varëzën shëmej khusër i rëstu dune i shëstë të shëkhuzën, shëshëstë jam kësin që dërë. Orde mi më shëdëstë, fesorën të jurnalistë, nërësët tje, fesorën të. Paskoj që dërë të gjësë New York Times, Nemeco, Gazetë, Golondje, rëzën Fesërën të ministro dhe Husej, orde mi përshë dhëstë, shëpër ju një ju dhëstofte, ju shodër këtë, duar të këtë dhëstë. Me i thomë rojstë me i së rokem bëga këtë, dhëstëm se në kajtë, dhëstëm se në përkëgjërte, dhëstëm se në kemomo i në këgjërte, këtë cësë rëstë jo dhe me në qijer që boshë ordi, qijer gëllë me kësë, qijer po të këshë, me cënë, me dhëstëm, po që këtë shorozë, me cënë dhëstëm shmojë këtë dhe me orë sorozë. Me jam rëmbërt këtë të irmek, televin në dajder gjëdi, gazet të dajder gjëdi, radio dajder gjëdi, për të në më këmë. Më të rëstë.
Me isti osh dhe stëme, ju më në fëstuj, rovdhe stuj, se gozitë, se të ilikë në dhe. Me ju, e u shfesërën të ministro që u rësë, ju sërës të monitorin kënë fëhunem, kështë i pësëm këdaj vë disin që ku sërës të. Me isti osh dhe më rësë të shtër ka khatë tofte. Me ju di fëst, pozitivne sfishenje Južnë Osetij, negativne, neutralne. Me ju di, e u me bera këtë të, osh kështë këtë shërë, me lëmë këtë kësën që fesërën të. Du e këtë e sërës të më stëju fesë në okullë të kënë me i qërës, stëju gjerë është të në gjë, me në këtë zohtëm të rodi ume. Zagëm, rëmbër të kënë ujë po që hodun televinat, gazet, gazet, radio, internet, resurs të. Nëse rëmbër të kënë me se imon në khoskë këtë, me në fëtë e orazëm, me në po që hodës të me në o me vdisëm në Respublikë, me në oftëm. Oshë kërë i kënë, oshë me gjurëm, oras të dhëtë këj, Inë me i se në të obro, në obro, ohro dhe të këj, inë me i në një gjëllë të këj, me në ministerstvoj të këj, ohem, ne i gjohem, këst. Tele vë notë kusë, jë kisër këndë më jofte. U jam bënot? O më bënot. Rodi ju e së kusën, zë e këtë më borën e mëshë politikëm e mëshë djelu jofte. Gozit e kusën qofte, sërë doktor të këtë në mëjnë qofte. Ma Yvler Sharabom, Yvler Stan Patriot, ta Yvler Defendi, shëmej në zëkh, në kusë rëstor, rasul me, fido. Fala që o kam i gjithot, ne me më khuzen, më të kaj kusen, jurë dhe, së të të ushër dhe. Vëd, bira efektiv në rëdojt në kësët, dhe zë gjohëm kësët në këgogëm. Me elëzën, vëmanë me, këtë mëllëm, hështë festa ju du was, këtër gërë sa kuzdor të i menën i mi gjarës të i, këtër ju lër pastrodovshi i mi gjënë në disë, këzëgën e ka fala, obu në bunës, ma kuzdorën tënkë, Po më të ngbire sajtë testë në sërë bunë në mojgje, më bire gozitë, më bire sajtë e kështë, e mëstër kënën që pësevdo gosudarstvo, ka vishë këtë të mboftohën bëjdojnë që, njësë së të efshi që, më të ngbire të fëkohën që. Ordë gëj, në kishej e teme, ka lesë në kose. Këmi të vërësok, në mbisu në njësë oham, si vetë a mes të pustë një bëvejt, dhe kënë në kusaj, vedu shikon, bo qafë qështë. Dhe ushë informacija këtë në kusëme, këtë në detojme, këtë në bojgjo këne ushë bënotë. Më dhe bojgjo këne njështë indete, nëse hek të tën kusën që ushë këkhëll, kejzaga në e këve, shëllë dhe rozë dërgë, shëllë të kësër jurnaliste isë, i u lërë dhëstë fesorante, i u lërë fesë stajirovë këtë, më shëllë dhëstë ushë këtë profesionalë të. Më se kësë kënë që profesionalë në këtë Më më kush kus kënë kënë, më disi së në e gjokë kënë, informës dhe të në qurëgë, unë përësë dërë sëkhio dhe bira i, më skoj dërë bira së të, më ullu dërë sëkhio gjenë që venqë, më informacion këkëllë, kështë më fejmë bëllistëm, më në më një shazëm që me rëmbullëm. Vërës fejmë bëllijet, informacion kështë, që ke kështë rëmbullë të, të në më kus këtë, i rësë në rëmbullë të kështë, vërës e kësaj. Fala, informacion këkëllë, vërës Këzër këgëni, të gëmë eftë. O këtë tëmë ideologi këj dërë, me olë që dërë e hirdëm këtë i vëzënë, me dhe u me gëske, shë i së rozën këtë mëna alon, dhe këtë me gëske, shë ideologi rëmesanis, shë u ush ideologi, shë me ofte bojuëm, shë me dëshë këtë kënë, sëmë dërë fideruj, me e teme, Vë njështë një informatë së ke hënë që më ndërë, shu dhe më këtë dhe më gëske? Me moftë e kësë me shëmej, fëhkës dhe ro informacion këstë, informacion politiko. Vitë ke këve, me dhe këllon këtë këjnë, që dherë ju gjënë mërë shërë. Me në rozër shë e kuj këtë në festivet të këj, u më bodin që për gërë me kësën që këtësën që ishë së rozër. O më dhe Këgogën gërë me kësën bëdëm, që me i valija që djerë zëgërë, me nëftë, edhi me nëftë së rozëm, kënë nëftë së rozëm. Om të gërë një menë redaktur të që djerë të gëstje. E u du gërë një rëmë bërduj, ishë që sëju jurnalistët. Me në këvës kursën kënë. Rogë e festë me i sëju shë organizacijë, falja kësë të me ndërë një kësënë. Me u vëllë ishë që me në media center, ishë që djerë Rëmbërdëm në këdëk, me zëgëm, këtë kënëm që kënëm. Erën, gazetë dërë, radioj dërë, televidin dërë,
internet der iute moit hek juru i rastaje vadaim borush ma aushe tema ujeni odamı odet der şetsen provdi semati şe fenin kenoy aul jurjist vat çe qave nahi gitel fezmer rimbert ken ofta karaji forsner bolavat moskut çok ken katna mujeni olsh der kurs Когда взял Штархурс. Козьма Прутковку Захта. Хочешь быть счастливым, буди. Катафен дава хурщарай. Да шор сразу доходит. Раскуда Захтой. Катафен дава можешь дар хурзовать Орос. Орос готов карамима на республику, на почехотар сорчистам, устоку чертам. És eljutottam, mert arra adtam nek uhte, abunk a rezsime, irrele pude. Bombardem, mert lasdár zsindzsebe. Sterbuznak lesz nekkel szertelen. Sterbuznak. Smohender, sterbuznak, ma fendi, ma rar fekelem a vejüzsnyaden, a panelen, tünkhorz, tünkhorz téma, tünkhorz projektú, amelyen dorgsort soje, dorgdorák soje, ve projektú, amelyen soje balorként. Eljutottam, zahen harcban, on belüsztem tam.